Synimi ynë i përbashkët është e nënvizuar, është jemi pjesë e familjes madhe të Evropës Bashkuar, por në ndërkohë që familja e madhe e Evropës Bashkuar ka problemet e veta të brendshme, ne nuk mund të jemi peng i të shkuarës dhe as peng i mos dakordësive të qarta në dëm të fëmijëve që po rriten në të gjithë këtë rajon dhe që meritojnë nesër të jetojnë në një zonë ku të katër këto liria të garantuara dhe ku i gjithë rajoni jo thjesht individualisht, por edhe si i tërë jep një shembull të qartë që nuk është një zonë e kategorisë dytë. Kemi qenë dakord që të takohemi në Ohër përsëri dhe po ashtu kemi qenë dakord që do të ftohen të gjithë të tjerët pa diskutim. Por ama nuk diskutohet po ashtu që një situatë e njohur përsëritjes së problemeve këtu e atje ta mbaj peng që të gjithëve. Duhet të shkojmë përpara. Brenda vitit 2021 ky territor, pra territori që mbulohet nga vendet e Ballkanit Perëndimor, tjetë një territor ku të katër liritë mos jenë më një aspirat, po të jenë një realitet dhe ku mbi të gjitha liria e lëvizjes së të gjithëve të bëhet njësoj si në zonën e Schengen.